nuk kishte mënyrë uh, më të bukur për mua se sa uh, të ndodhesha këtu për para vitit të ri për të uruar të gjithë shqiptarëve të Kosovës pa të adhim gëzuar vitin e ri 2015, një vit që jam shpres plot se do të hapim uh, më në fund me mbledhjen e këthimit të dy qeverive të Shqipëris dhe Kosovës për të parë se ku jemi me dosjet e, e bashkimit të rrugve tona drejt ardhmes dhe për të punuar me shumë më tebër e, vedije dhe cilësi në mënyrë që këj moment i math të mos na iki pa i marë maksimumin dhe mënyrë që së bashku të jemi jo vetëm faktor e, nëzitës për qurin për para të procesit të pakjes në rajon, por dhe t'jemi faktor me autoritet dhe të respektuar për t'a bërë bashkimin Europian që të kthej plotë si shkokën nga ne si shqiptar dhe si rajon dhe të ndahet një orën parë nga Afrika e madhe që ka mbërthyër dhe që shprejt në formën e lodhjes nga zgjerimi, si që thonë ata, pa e kuptuar do të akoma dhe du të të që t'a kuptojnë, se në Balkan ne kësënohemi nga lodhja nga durimi. Dhe ne shqiptarët e dimë ndoshta më mirë se kush do tjetë dhe se shdo të thotë kur Balkanasit lodhen nga durimi. Dhe atëre s'ka më bashkësindër komtare që i futë prapë në vath për të bashkëtuar me njëri tjetrin si delet urta.